Mirë, tani flasim për një festival, ndoshta festivali më i madh fotografik që zhvillohet në vend, në edicionin e tij ka bërë 6 deri tani, kështu që pjeteti 7-i në Mosgaboj dhe mblidhen aty bëhen bashkë të gjitha fotot, qoftë fotografëve amatorë, por edhe të profesionistëve dhe quhet Tirana Foto Festival, kështu që mësojmë pak më shumë sepse është bërë një thirrje e hapur tani më, të tërë mund të dërgojnë fotot e tyre, Kristi shprehu dëshirën, kështu që tani po, marrin vesh se si do kisha qejf pse jo. Atë foto që shfaqem aty te rruga e gladiatorit, ndoshta pse jo. Ëh, po edhe kështu me spun do të nxorë fotot. Dakor, po ta mësojmë atëherë se si mund të aplikojmë dhe çfarë duhet kriterisht duhet të përmbushim me Eva Kushovën, që është pikërisht nga qendra DMO Albania dhe që organizon pikërisht këtë festival. Eva, mirëmëngjes. Mirë se vjen dita jonë. Tani na trego pak edicioni i si bie 7, isha e saktë? 7. Pra 6 vite që ju mblidhni fotografitë. Do të thotë një festival i konfirmuar tani në Shqipëri. Me traditë, po. Po, po. Festivali ka filluar që në 2018-ën, atëherë nisi përmes një portali që kemi, është Visit Tirana, është për marketimin e destinacione, sepse ky është fokusi i organizatës tonë. Filluam sa konkurse sezonale, Tirana me në anglisht që të merrin pjesë edhe të huajt, Tirana Spring, Tirana Summer, Winter, edhe autumn, pra vjeshta, dimri dhe të katra stinët, dhe kërkonim që thjesht me një hashtag të caktuar të gjithë ndanin fotot e tyre në Tiranë, kryesisht për turistët. E pam që kishte shumë interes, pra ishte secili në llogarinë e vet në Instagram përdorte vetëm hashtagun dhe quaj pjesëmarrës direkt. Patëm shumë foto në 2018-ën dhe tham ku ti çojmë gjithë foto kaq të bukura, pse mos bëjmë një festival, ti mbledhim të gjitha. Ideja ishte që të bënim një ekspozitë me të gjitha fotot. Unë kujtoj madje këto konkurset në Facebook, të paktën që bëheshin me thirrje të mëdha pastaj për ta pëlqyer edhe për ta shpërndarë atë foton, edhe kush merrte mbaj mend që merrnin shumë pëlqime nëpër rrjetet sociale. Dhe tani shkruan në një festival. U kthyen në festival në 2018-ën në 8 orë 9 orë kemi bërë të parin. Dhe pam që kishte shumë interes, në një farë mënyrë na mori para. Vitin e dytë patjetër duhet ta bënim se kishte interes. Dhe kështu sot jemi në vitin e në edicionin e 7. Dhe në Mosgaboj, le të themi, ajo fjala që i bën bashkë, që bën bashkë aktivitetin, këtë vit janë rrënjët apo jo? Si vjet është tema rrënjët, çdo vit ka temë të ndryshme. Vjet ishte në lëvizje. Pra foto duhet të jenë të përshtatura me temën. Përshtatura me temën. Temën ne në fakt gjithmonë vëm tre kategori. Kategoria e parë e quajmë foto single, pra konkurrohet me një foto. Ti mund të sjellësh 5, mund të sjellësh 10, po një foto do të përzgjidhet dhe duhet të jetë në përputhje me temën. Kemi kategoria e dytë është foto series, që janë foto projekt, pra 1 deri në 10 foto dhe në këto mund t'japësh një temë të caktuar që kanë lidhje me njëra tjetër. Pra vetë fotot flasin dhe kanë një histori për të thënë. Këtu fusim e kemi lënë të hapur për profesionistët sepse ka shumë dhe për të huajt, ka shumë të huaj që kanë interes. Gjithmonë kemi pasur fotograf shumë të mirë të huaj që ata duan të vinë me mini ekspozita, pra jo të konkurrojnë me një foto. Ja, po shikojmë disa foto në fakt, Eva, që ishin vërtet shumë interesante. Ishim në atë sikletin se zinim këtë zgjidhim, këtë linim sepse ishin vërtet shumë bukura, por këto besoj do të jenë profesioniste apo jo? Jo të gjithë, jo të gjithë. Ne kemi vetëm shumë shfaqje në ekran tani duken. Kjo po, kjo për shkakun këto foto janë publikuar edhe te mirë realizuar. Dhe te Al Jazeera sepse ka temë. Këto janë foto projekt, janë fotograf të huaj që kanë një temë të caktuar dhe meqense si vjet është tema rrënjët, kjo tregon për shembull për komunitetin boshnjak, se si e feston një ceremoni të pranverës në Kosovë, po është një pjesë boshnjake. Është Seida Miftari në Mosgaboj që e ka pasur. Ajo i përket komunitetit boshnjak atje dhe japin, domethënë të gjitha fotot bashkë tregojnë një histori, një mënyrë pra që ka të bëjë me identitetin e një kombi apo të një pakice. Sa fotografi kanë ardhur në drejtim të redaksisë tuaj? So, si vjet apo çdo vit, sepse çdo vit shkon deri në 500.000, 500.000 foto. Tani jemi diku te 100, po që është herët në 28 qershor mbyllet. Dhe me njëherë bëhet e vështirë që me 100 parat kanë përshtypur. Po, me 100 parat, po që do përzgjidhen, ka një juri pastaj që vendos mbledhje. Sa bukur ato për shkakun që kam hapur këtu ndërkohë që ja, ajo është një ceremoni që është e përzgjidhur fituesin. Vështirë kanë sepse edhe juria nuk është një, janë disa dhe fotoja është subjektive, secili pëlqen dhe godet një foto tjetër. Kështu që gjithmonë ka debat në fund, sidomos për 10-ën e fundit gjithmonë ka debat. Sa duhet bie në një mendje që të përzgjidhet fotoja? Shiko, ne luftojmë shumë në fillim, themi që zgjidhni të tërë nga një top 50, 50 më të mirat, dhe pastaj fillojmë kush janë në qoftë se 10 të paktën prej tyre janë të tre juria, se cila jurive vendos më vete, do më thonë, jo bashkë,
dhe në qofë se 10 i kanë të tërë, ose 10-15, marim dhe meremi me ato pasaj. Pa, prurje duke që janë vërtet shumë interesante, sepse në faqen e festivalit, shikon edhe foto që vërtet unë nuk e ditisha si ju, dhe kisha shumë të vështirë. Po, këto foto... Po, që mos nga pojle të regojnë pak edhe për jurin që do të bëjtë të përzjede, sepse ata janë profesionista, po jo? Pa tjetër. Më ketë thënë që Roland Tashon, mos nga pojle shkurtar jurin? Roland është që nga viti parë. Fotograf me shumë eksperiencë, ne njohim shumë mirë. Dhe me qënë se ka qënë Tirana Foto Festival, ai është fotograf me goxha eksperiencë për Tirana, sepse vitin e parë ka qënë... Po, ne studio dhe kemi në sile dhe disa foto të ti. Po, ekspozita të ti ka plot, dhe që nga viti parë është Rolandi, nështë a vitin e tjere të tjerët, janë ndryshojnë vit pas viti, janë tre në juri, një person, si vjet është Rolandi, kryetari i jurisë, është Armando Babani, është edhe, që është fotograf shumë i mirë njohur, ma doja japi edhe një workshop, sepse këtë festival nuk është vetëm foto, ka shumë komponent, që do jenë gjatë javës ekspozitës, dhe është dhe Monika Stafa, Albert Smeta, që bën këto kryesisht fototur, është fotograf shumë i mirë i natyrës, dhe sepse ka dhe foto të tilla, si kjo që po shikojmë, pra që janë edhe vendodhje, sepse rrënjët kanë të bëjnë me çdo gjë që është shqiptare, të paktën për konkursin e parë që është me foto. Çfarë kriteresh duhet të ketë një foto që të jetë denj për festivalin? Po, kriteret i kemi vënë, duhet të jetë paktën 1500 piksel në pjesën më të gjatë, pra mund të jetë e gjatë ose e gjerë. Po, që janë foto me shumë cilësi. Pra duhet të ketë, jo, edhe telefonat e bëjnë një foto të tillë, dhe nuk e kemi kufizuar, edhe një telefon normal e bën një foto të tillë, vetëm sigurisht duhet lëvizje, duhet të ketë atë rezolucion, sepse pastërtia e fotos. Të fotot më të vogla pastërtia e fotos. Po patjetër, në fund shihen një pjesë skarcohet që në fillim, qëse nuk i ka plotësuar ato prapë, bëjmë një renditje që në fillim dhe hiqen shumë që nuk plotësojnë kriteret dhe pastaj fillon në përzgjedhja mes atyre. Po, ju e keni për shembull mundësinë për të kuptuar që nëse një foto është autoktone, në kuptimin është jo se unë tërgoj një foto. Pa. Është fotoja që kam shkrepur unë dhe nuk është foto e marrë diku tjetër apo foto e gjeneruar foto me inteligjencë artificiale, për shembull shpeshherë. Ne kemi përjashtuar këto. Fotografët, juria arrin të dalloj dhe kur janë bërë photoshope, dhe kur është marrë, kur është një foto që nuk qëndron, dhe kur nuk janë komponentët që duke diçka është bërë aty, pra juria dita dalloj ka që gjë, por ka ndodhë dhe foto që nuk janë bërë nga personi, kemi pasur, për shëmull, në foto ka qënë vetë fotografia, dhe foto një ka bërë dikush tjetër, normal, së munda bënda e fotografia, ndërkoja ka konkuru me emrin e vetë. Dhe kemi pas dhe gjërat të tila, po që pasaj kemi kërkuar që zgjidheni vetë me, për shumë, ajo foto ka marrë çmim, dhe i kemi thënë që shkoni ndajeni vetë, sepse për ne, dhe kemi bërë të qartë për ne, aji që aplodon foton, aji që sjell foton, dhe vë emrin e vetë, aji është autori. Kështu që kemi bërë të qartë këtë gjë. Kjo është e rëndësishme. Duhet të jetë ndirë keq ai që ka shkrepur foton. Kanë ndarë lekët bashkë, se ka pasur edhe çmime. Ka pasur edhe çmime monetare, kështu që. Kjo është një mënyrë shumë e mirë, sidomos për këtë kategorinë e amatorëve që siç e quani ju, pra për të sjellë dhe foto nga Shqipëria. Dhe është një mënyrë për të njohur më shumë Shqipërinë, për të zbuluar gjithmonë gjëra të reja, kënd vështrime të ndryshme, sepse për shembull Apollonin mund ta sa foto kemi parë nga Apollonia, por që gjithë secili e sjell sipas mënyrës së vet, është një eksperiencë personale. Pra kjo do të shërbejë edhe për këtë, pra për të njohur Shqipërinë më shumë, për të pasuruar pse jo dhe fondin. Ky është qëllimi, se ne jemi organizatë për marketimin e destinacioneve. Dhe ky është qëllimi të promovojmë në fillim kur e kemi bërë festivalin, ka qenë qëllimi të promovojmë Shqipërinë përmes fotografisë. Dhe asnjëherë se kemi hequr këtë pjesën e fotove për amatorët dhe një temë lidhur me Shqipërinë. Tema tjetër është e lirë, mund të sjellim foto vjet, kishim edhe foto nga Brazili për pjesën e profesionistëve, pra fotoseries mund të sjellë kush të doj, po të parin konkursin e kemi lënë për të promovuar Shqipërinë. Pra ky është. Si ndjen amatorët, për shembull dikush që ka dëshirë dhe mendon që ka shkruar një foto të bukur e do që ta sjella, ndjen pak shumë pozita jo të barabarta me jo, amatorët kanë qenë fitues. Amatorët kanë qenë fitues, po. Ka amatorët kanë marrë pjesë ndoshta edhe me një foto dhe kanë qenë fitues. Mbajmën 2019-ën se kemi sjellën për studio ka qenë Afrim Tahiraj në momentin e fundit, ai tani promovon në shtegun e gjelbër në Kukës. O që një foto në moment fundit dhe siç e kanë të tërë nga këto skepticizmi që hamon se kush do fitojë. Janë të zgjedhur dhe ka pas shumë prej fituesve tan kanë qenë të surprizuar vetë, domethënë as nuk e kanë pritur. Në njëra së nuk i kemi pasur në salë, sepse nuk i njoftoj. Përgjithsisht ka fituar mesazhi që ndjesia që përcit e fotoja, apo bukuria, ngjyrat, kompozimi? E para të tjetë në përputhje me temën, pastaj, kur shohin juria që aty ka dhe një dorë për te, pra që ky ka talent për të bërë, duket fotoja që ka dhe diçka më shumë, pra shpreh dhe një historinë, se ne themi një foto është sa njëmi fjalë. Pra duhet t'i plotësoj të gjitha që të... Ajo fiton, sepse për të hyrë në ekspozitë hyrë 100 foto. 100 foto do jenë të ekspozuara dhe kanë qenë gjithmonë, vjet ishin të liqeni, vëndet i nëshën, edhe si vjet do jetë në ambient të hapur.
Vendet ende si kemi vendosur, po që nga që ceremonia do bëhet e reja, ne nuk e bëjmë larg vendit ku mbajmë ceremonin, kështu që mund t'jetë diku te parku Rinia, Pedonalia, jemi ende duke kuratori e djetë. Po që në varsi dhe të fotove që do mblidhen, duam që ta shohin, ti shohin turistët këto rrënjë tona dhe prandaj do t'i vëmë në ambiente. Tema duket interesante këtij. Shumë interesante është. Në fakt Eva është interesante sepse po shohim që po na humbet pak kjo identiteti, kultura, sepse turizmi themi, po dhe ky turizmi masiv, nga që vinë, po bëhemi gati si turistë, po humbim çdo gjë tonë, vetëm kërcejm, ham dhe harrojmë çfarë kemi këtë pjesën tonë. Ka një hapësirë ku mund t'i shohin online shikuesit fotot apo do të jemi vetëm? Po, kemi. Në fakt ky festival është ndryshe nga gjithë të tjerë sepse fotot publikohen pa dal fituesi, pra publikohen të gjitha tek kanali. Tek kanali jon për të qenë edhe transparent me fituesit, se në fund mund të thonë që po kjo foto zgjodhën këdeshën. Në një farë mënyrë. Cili është kanali, keni një website apo? Po, është Tirana Foto Festival. Po, ja, është edhe në Instagram këtu, dhe në po, ja, kemi, ja. Po. Aty publikohen që të gjitha fotot dhe themi është ky konkurent për të treguar edhe që këta janë konkurentët mes tyre do zgjidhet fituesi. Okej, okay, shumë mirë. Okay. Pra kush ka dëshirë mund t'i dërgoj fotot atje. Eva, duke qenë se me qëllimin e organizatës suaj u merrni shpesh me promovimin e Shqipërisë dhe gjëra të kësaj natyre, mund na tregoni ndoshta një detaj më shumë për te këtij konkursi dhe këtij festivali të rëndësishëm më të madh fotografik. Cilat janë rrugët e tjera për të promovuar Shqipërinë, që tani më ka hyrë në një sezon të gjatë dhe për fat mirë duket që do të zgjas. Po, ne kemi kohë që merremi me këtë, që në 2015 kemi krijuar Vizit Tirana, që në fakt është edhe ajo është për te nesh, nuk na ku promovohet çdo gjë që ndodh në Tiranë, por tashmë jemi fokusuar shumë tek turizmi qendrueshëm. Çfarë do të thotë? Duam të ofrojmë një lloj turizmi që të ketë bazë identitetin, kulturën tonë. Dhe shumica e jo vetëm artikujt, po edhe turet që po krijojmë, pra krijojmë ture paketa, në fakt nuk i shesim ne, sepse janë tur operatorët që e bëjnë këtë gjë, dhe thjesht e marketojmë, i promovojmë, dhe po fokusojmë më tepër në pjesën e tureve, jo vetëm gjel, pra pjesa outdoor, por edhe në ture autentike, pra si të mësojmë të kërcejmë valle popullore, si të jetojmë si vënda, si të, pra duke i ftuar turistët, sepse kjo është pjesë e marketingut, kjo është orientim që ne japim turistëve, jo e jani dhe shikoni gjithçka, e jani dhe ndosni ose dy nduni të gjithë në një zonë. Pra mundohemi përmes kësaj pjesë të marketingut edhe ta shpërndajmë pak turistin. Kur e shohim që janë të gjithë, për shembull, tani që u mbyll Muzeu Historik Kombëtar, jo vetëm e kemi hequr nga të gjitha, po promovojmë arkeologjikun. Sigurisht duke e bërë në një farë mënyre dy gjëra njëkohësisht, edhe duke promovuar që shih çfarë ka arkeologjikë nga ana tjetër, edhe duke bërë pak lobim për t'i thënë autoriteteve që investoni dhe pak aty se është lënë në një gjendje, domethënë do pak investim. Pra. Në një farë mënyre që të orientojmë pak turistët mos të rinë pa orientim në për. Ne gjithmonë e vëmë shpeshherë veten edhe në pozitën e një turisti tuaj që vjen në Shqipëri. Për shembull, e dim që nëse do të shkojmë në Rom, pak a shumë e dim se çfarë do të shikojmë dhe dim që e presim që do të rrim me gojë hapur me çdo gjë që do kudo që të hedhim syt. Për një turist të huaj që vjen këtu, ka çfarë shikon vërtet, çfarë të zbuloj në Shqipëri, jo vetëm në Tiranë, pra ka vende ku ti e çon, ku ti e shikon, për cilat ne jemi krenar fundja? Po patjetër, historia jonë është turizëm gjithvjetor, historia, kulinaria po bëhet tani, po edhe pjesa e natyrës, shumë turistë që kanë sjellë njëri tjetrin dhe kanë parë, nuk po themi për zonat, për pjesën e Dimrit, se në Dimër kemi pak të vështirë të udhëtojmë në destinacionet natyrore gjithandej, edhe për shkak të infrastrukturës, po që të paktën 6 muaj edhe turizmin e natyrës e kemi shumë të mirë, ndërkohë që Shqipëria është aq e pa eksploruar dhe aq e bukur për t'u parë. Turizmi, ne pjesën e zonave UNESCO e kemi shumë të pasur. Nuk po them Berati, Gjirokastra edhe Butrinti që janë gjithë vitin, po shumë turistë, për shumë i orientojmë dhe liqenin e Ohrit që është pasuri UNESCO dhe jo të gjithë e dinë dhe jo vënda Shemi edhe vënda si këtë tim, Rajca. Turiste e kanadezve që vinë të prej 95-es në Shqipëri, çdo vit dhe bëndë pushimit në Pogradec. Pogradec. Vështë të mrekulli, a i liqen më shumë ka histori, po ne jemi shumë dobët me këtë pjesën e storytelling. Këtë që unë kam qef ta bëj dhe këtë organizata të marketimit të destinacion duhet ta bëjmë. Po duhet të thuash komplet historinë atij liqeni. Është dhe me këto i tërheq turistët, nuk i tërheq shikoni liqeni. Hajdeni shihni. Ti mendon që nuk e kanë mjaftueshëm informacionin kujta turistike? Nuk e kanë, unë po flas që lart, qoftë edhe te AKT-ja, tek të gjithat ata që merren me marketimin nuk e kanë atë pjesën e storytelling, të thuash historira. Antigonea ka historinë, qyteti që lindi nga dashuria dhe vdiq nga urrejtja. Çfarë mund bëheshin me atë temë? Jo ti të vesh në Antigone dhe gjen vetëm gur, dy tabela të ndryshkura dhe asgjë.
ndërkohë që mund të projektoje, mund të bëj një gjë të vogël dhe tregoj gjithë historinë me një teatr, vit pas viti, çdo turist që vjen të shikonte diçka dhe të mësonte historinë, jo vetëm të lexoj në mënyrë kaq të mërzitshme, vetëm tabela, tabela dhe ikën. Pra, kemi ende shumë punë për të bërë, për ta bërë më atraktive. Sidomos historia do pak edhe teknologji, dhe ne jemi shumë dobët në këtë pjesë. Në qoftë se kudo do vesh në varret e Selcës, kanë një histori aq të bukur. Aty që varroseshin ato si dhoma aq të mëdha, princesha që janë gjetur gjitha bijutë e saj bashkë me skllavin, pranë historisë në Egjiptin e lashtë, dhe ti nuk i ke të treguar asgjë. Ne kujtohem, ndoshta turistë ndryshëm shkojnë me një guid turistike, marrin tjetër informacion, shkojnë me guid, marrin tjetër formë informacioni dhe ish problem tjetër sepse ne nuk marrin ndoshta. Jo, nuk i marrin. Guidat nuk është se kanë të njëjtin informacion, edhe ata që janë të licencuar. Nga ana tjetër kemi këtë problemin e guidave të huaja që vinë tregojnë historinë si duan dhe nuk është se penalizohen ndërkohë ligji. Guidat huaja që tregojnë historinë në Shqipëri. Shqiptare thot qartë se këtë nuk e kanë ngritur unë, kanë ngritur gjithë ata që merren me turizëm që kushdo sapo hyn një autobus me turist, patjetër duhet që guida e huaj të kalojë në fund të autobusit dhe duhet hipi guida shqiptar. Është gjobitet agjencia, gjobitet dhe shoferi i autobusit. Dhe kjo ndodh në sheshi ke të gjithë. Ata kanë pothuajse guidën e tyre. Sepse as nuk kemi parë në rastin e kjo. Është e vështirë që ta kuptosh se ata flasin anglisht me ta. Jo, i kërkon direkt. Ata janë të huaj. Nëse kemi inspektoratin në punë, që është inspektorati i Bregdetit që duhet merret me këtë, kështu e ka emrin, po ai është për momentin që inspekton gjithë zbatimin e ligjit të turizmit, direkt një kërkon një kartë ID dhe pra duhet të bëhet ky inspektimi dhe duhet bën disa shembuj, ne kemi parë as në lajme kur që u kapën kaq që bënin guid të huaj. Ne besoj nuk na kishte shkuar në mendje që kjo ishte problematike. Jo, kjo është problematike për shumë arsye, jo vetëm se i marrin punën guidave tona, nuk është problemi këtu, problemi është si e tregojnë historinë. Sa i mund thotë Skënderbeu është turk, ky është kështu dhe ai ti nuk e di se çfarë i thot ai njerëzit vet. Dhe çfarë marrin andaj? Marrin një histori të gabuar të vendit tonë. Dhe që sa e rëndësishme është, nuk e di për çfarë një guid turistike, që të marrësh licencën siç po thua ti. Çfarë kriteri duhet të përmbash? Duhet të përmbushësh, duhet të kesh mbaruar një degë të caktuar. Jo, edhe me shkollë të mesme ka disa kritere, gjuha e huaj, edhe pastaj të bësh këtë kursin që janë deri në 6 muaj apo dhe një vit në disa universitete apo disa organizata që janë dhënë tashmë me ligj, dhe aty duhet të mbarosh patjetër këtë kursin për guid dhe të marrësh një certifikat. Por nuk mjafton kaq sepse këta guidat që kemi ne bëjnë çdo lloj guide dhe ndërkohë që nëse do ishin të profilizuar për shembull guida e komunizmit, ai duhet të di shumë gjëra. Un kam qenë me të huaj që çfarë nuk pyesin dhe si jetonin gratë në komunizëm. Po çfarë bonin gratë gjatë gjithë ditës? Pra gjëra që një guid që mbaron sot, ndoshta duhet i di edhe pak nga e kaluara, pra duhet marrin ose të lexojnë shumë. Kështu që do të jetë kemi guida turistike më shumë imagjinore, një enciklopedi deri. Është shqetësim i vërtet, ëh, tani që mendon për shembull. Jo, kam shqetësim çfarë po i themi të huajve, çfarë historie se ka edhe ne mund themi edhe një çik të që prap ka qarqe që nuk na i duam të mirës, na i kanë dashur kur dhe ne shohim kur postojnë në shumë histori një gjë të postosh për shembull për Skënderbeun, shikon çfarë nuk fillojnë serbët, grekët, turqit e tjerë që secili ka versionin e vet. Po që kritik, domethënë i vjen kundër njëri tjetrit për një figurë tonën, kështu që edhe ne s'dim as i ta mbrojmë. Un jam me këtë mendim, guidat le të jenë. Por në qoftë se do kemi pak teknologji, të kemi audio guida, pra çdo gjë të jetë kopësitur e certifikuar nga shteti brenda muzeumeve, do jetë shumë mire, sepse i kemi muzeumet, i kemi sajtet arkeologjike me informacion aq të thatë sa normal do t'ja shpjegoj guida. Le të jetë një informacion i kuruar, i certifikuar në çdo vend që ne kemi. Edhe serioz, pastaj që të merret. Ajo duhet të jetë patjetër. Atëherë vajkutem edhe një herë tjetër, konkursi fotografisë do të jetë finalja, pra do të jetë në Korrik apo jo? Mbaron 28 qershor. 28 qershor, pra deri në 28 qershor ka mundësi që të sjellim foto. Sjellim foto. Dhe pastaj në 11 Korrik të ndajmë çmime. Këtë foto thjesht e sjell pa ndonjë tarifë ne gjithësisht. Ëh, apo do të sjellim, ne kemi lënë të hapur kush, do të thon kush sjell, kush nuk sjell dhe kemi vënë një donate nga që jemi organizatë jo qeveritare për shumë arsye sepse ne ky festival mbështetet nga bashkia dhe nga nga bashkia dhe nga Ministria e Kulturës, por që shifra është goxha modeste, shumë minimale në krahasim me atë që ne duam të bëjmë. Kur kemi shumë çmime, do të thonë ne duam të japim edhe deri 10 çmime, pse jo, dhe jo vetëm një. Kështu që aq pak sa na mbulojnë pjesën tjetër duam ta. Kur e merr vesh ai që ka shkrepur që ka fituar? Në datën 11 korrik bëhet ceremonia, por ekspozita do të pothuajse 100 foto quhen fituese sepse do jenë 2 javë të ekspozuara dhe të kesh foton një amator. Por deri në datën 28 qershor është limiti, pra i pranimit të fotove, kështu që keni kohë, ende jemi ende në fillim të qershorit, kështu që dërgoni fotot tuaja. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit.